O far ditë bukur sot për me bli një makinë. Pra dini se kena me bli edhe i kart tjetër. Si pas gjitha komenteve t'juja, sugjerimi me i modhi e jënkon Tesla. E optan. Dhe më thonën e kitë shokin ta me njerë, thire i thasha ki Tesla, e ma bu një tha kom, tha muj me ta gjithë një, tha nuk ka jemi, tha. Kështu që më sajtet une, po shkët e një unja e ko. Fitjet ka lëzaj e ka shkoj taj, po për momenti së nga ditë cilin kërë me marrë të ashtu në shku. Mujë me marrë Gullfin, Avdin, Supren, Mustangin. A mon për du me marrë Gjipin. Gjipin për du me marrë. Po e dili ko ka kam qërëm se si ku marrë syzat. Bre! E, qështë të ju dje me... Ka dole... Uaj malë shumë kë kë virën, së po mëj me këthy. E që shto ju e dje me... Me të mpa ka dole qik me e qkej. Si qik me e dje rrugën. Ka dole be dje. Adhe jo, fartën të një pa rrugës nuk përshom e të në këtë gjep. E që shto që shkjo shto thonëm. E... A i tha është një fartë Tesla gogja speciale, tha. E ka u pëtani. Në më thonë që tash keni me po adhe jo, tha për ecë ke shpejt, tha. Ish shumë e bukur, tha. Nuk ish normale, ish tha e modifikune, tha. Ose tha Teslat normale pushtojnë 34.000 euro, kjo për kushtojnë nërë 150.000, për më ishe me morë, qa qish e dizajni unë e fort ish apedin. Qëtash unë e më indzi si më ka pres me shkume për butret për kalzaj. E ju, vazhdojnë me lëmë komente, qëfa kjera keni qef me po, së që shpëshin unë jem duke ju ngu ju, a i një ka kuptani. Dhe më thonë si gjërimet e juja janë si muzik për vjeshtë me. Do më thonë një nga ju një, sa problem. A më vetëm të janë të mira. Se për shumëll, që Mercedes-i që më ka thonë me ble, e bleva po nese, se ku marrë ish, po e testova si shkon kur qysh. Një ka buptonë, kërë ma të keq halos, këmë thonë. E qysh të dhjo dhjo. E ta është nga jenë atë gati më shku, a i kesh ka plazh, a i kesh atë venin e vetë, ka buptoni e... Tash ti hajde qkujm ta këshyri, ma përkupten. Ma, dhe ka dar ka dole. Tash ti vish drejt duhet në vazhdo që shedio në jopë. Opa, pa, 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 pa. Mirë, mirë, pështum, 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 nuk pështum, nuk pështum, nuk pështum. O, na falni se ju vrova. E, qështu e djem. E, pigojnë që tash qitë, pigojnë, se pra syrë se... Sa që s'pigroj, për m'kohet nëna. S'pa ka dole, be. Pse s'pa ban. Në s'pa këdhjem se m'ka met. E, djem, o, djem vetëm pak kështu një sekund. Që tash me një këthejna. E, djem. E, djem që se u bu pak Madrid, u bu edhe... Qa? Tesla. Që far kjeri? Së ta nali që të. Më parkeru pak keq në trotuarbi, cëkode. Që far Tesla djem? Tha, tha, nuk ko Tesla normal... Bol, bre. Tha... Tha, nuk ko Tesla normal e ishtë, tha. O, shumë speciale, shumë sport. Më në thash, sa mundët më kun sport, sa sport? Që edhe gjomë në këto nalëta, paska. O, që s'pon një tjeqë. Oh my god, sa i shpi! Nësë pak më ka dole këtë tje. Ajde zuj. Ajde zuj në shëma rrugën. Dhe që këtë gja shpit po heca, që shpë mërë gazin, ej. O, do jo! Ta është i shën mërë pa. Që farë la dike në. E, këta ku me testu që më ka di? Eto është të trafik... A, alë ti unë zeva, alë ti unë zeva! Ta të është të pak. Uff, qëllë, qëllë. Ta i kemë këto automatike. Obe, i që pak a dole. Se duhet me i të ashtë që më ka du me testu që të në trafikone. Ti
jo e në pak për qefi, po pak për du shpet një ka. Dhe vetë me mënyrë, që qëto një autostradë ndokët? Qëto e për mledhe në mënyrë ekstravagente, a? O, policia, policia, policia! Autostrada? A, që është? Se, disha sa një autostradë, qëto e tha isha ka me? Ajde, ish pak, së tash përfokusuna pak si shumë. Uf, që fa shpejt, si jetë mollë. Shka ma mija, s'pe në jetë heq. Ni... Si mu kom por dhe letë. Uf, shtu më për pak keshë, keshë ka thonë, po ura... Ura së ma petë. Hajde, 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 që të për këthejmë. Uf, sa i mirë. Se që që kom pas për kini qefër të më shku javë qytetit, që që për rejmë qëta. Ta shtë e në shujmë këto, edhe e qesim më shku sa më ka dole. Puna që më ka du mi gra për qefi, më ka du mi gra dhe me full pak me juve. E ju le një nejtim që kini qef me folio në për ta, bëdhe në folio për shemull gjatë ty në momentet pak ma monetona, po përpëtën që për shemull qëta si të pëjt në trafik më konë me ec ta. Hajde, ec edhe ti. Po së është obligun e uvur me prit be, që stop sign e më lart. Që ta është i niset, masi që niset adhore. Par la dike. E që shtu e, op, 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 ka dole, ke ka ndodh një farë aksidente. E që pëse s'kom qef me ndajnë qytet, se ka shumë trafik. Me dole pi trafikes për duhet mi jep gaz. E ku pi jep i gaz për bëj aksidente. Ku për bëj aksidente për bëna nervos. Që që adhën shka apet, ka dole, po vetëm qëtu sa ma furët i ku që ti kalujim në lirisht. Uff, tonë këto semafora doj. Hajde, ta shtu qëtu djath për këthejim. Na ta shtujem ka përdoj me shku. A, famderit që kam komplimentojnë fakiri bukur për thujen. Po normal që thujen mu e trajeme se... E, qëkë kërë për pëllqeka? Që të kërë besoj që e morë? E, o, tonë. Nuk u ka së që me thonë si Mercedesi, kërë katastrofën. Se... A do në kinë me quat Mercedes dhe s'ta morin edhe për pjesë t'uin, e këmër t'uin. E pse, ta është t'i e kom një problem. Si që përshëm morë t'u që. Që qëtu unë është kem ka sho, kjo stacioni i pumpës benzinit, vish për kërë me gaz paskan, a bëdin. Nuk paskan për shamull për une që kom për shamull Tesla, që e kom elektrik, nuk paskan për mu ku gjës, vish kërë me gaz. E, kjo më alefa shumë. Vesh pak ty qështë ti. E, qështë ti e djem. Qërë kërë i mirë, shumë për belqen qërë. Dhe, besoj që më ka du me blej qëto, sotë që kushton kom porë, bol. E blej. A më ka mërë molli edhe për kjera të vjetër be? Ato kjera që i vëzit që apën vjetër të vjetër e këto, opa i hungra ato. A i ka shep se, a i ka shep sa ma shumë për te kaloj e për e për gazas ma shumë s'pojnë mujnon. E mu mbelqeshin edhe ato kjerët e vjetër për mbelqeshin. E një ka kuptani ato kjerët që i vëzit që ato BMW-jat e vjetër në këtu. Ato që i isha, drift që i isha. Në dy shka, probleme që to me i drift që është, ato në qëtër. A po, mu nuk nuk unë keqa. Garant nuk nuk unë keqa. Oh. It's not that bad actually, s'ku ka dhe qa shkeq. Qëta i ke këtë menyrin automatike. Fuck, tu e hek, tu prej këtë butonin këtë menyrin automatike. Me mhetë së ma shpejt. Edhe ta këshyrim. Team name ne këthes, drift, dhe shpak se për më ndel qëkët. Oh, nice, që ka këtë drift i fund. Hajde, edhe qëtë team drift. Ku ka kohë kjo mundi, nona. A më kështu s'ku ka dhe i kesh për drifta, jo. Më ka gjatë shumë ka ja regji e më vëllonin. Ofofofo. O një farë, a më rritëm që aty ku do është, po qeqe. Për taxi route. Që që të do është, hajde. Uff, për pak një aksident, me që ato që i kam jenë.
Ja shojm që kjo o një far drifti i mi a bën. Pse bro? Dhe ja bërë bërë ta, ta dhif shua kjerë. Se... Hitë së ku nevoja me lënë këtë këtë, e ke? E ke këtë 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 Pesht. Gozaj, gozaj. Gozaj far drifti, a? Oh, qëka kemi, e? Ja, s'ke që ka far drift, kjo ma shumë ke këthej se gjumë. Sa da pa prek, së bëni. Po du me provu t'i shka su ka ta na për filma. Që vozisin non në trokën e kundër trafikut. Ta shuri ma mujën e. Unë s'po mi me ec drejt. Thot mu kun rruga pe gjej di kam e rrug. E më ka du në trafik që për shamu. A, që ke drift i fort? Su ku? Shumë ke drift ka buat i fort bë në unë. Po pse bë burë më pengove? Lebe në unën e shqiptarit. E, a i kini po këto... Këto kjo... Këto në gjojë të reja që në kanë dollin në... Ku a më më tyres. Që i kanë qitë kamionat. Që së në ka i lojnë kërkon me i keshë këta sërpë të mutit. Që ka dole ushtrija, o ka buat punë e madhë, o ka buat? Qa me ndonë ju shikus të minë këtë punë, ha? O, vetëm pak se pas na i gabim. Unë për veti, për mdo këtë shumë bala faqim pa lidhe, se bala faqim që mundet me... mundet me pas shumë konflikte tjera në tardhme në tanishme, jo. Në tardhme në... tardhme, ha? Që kjo fjolla që kesh ka lybi, po së më kujteke, ha? Edhe pse thash nese. Se ka më nuna më bu i me që ma më... si pas gjitha gjasave ajo në trunin tem është dishka që... është një koncept i pa mundu, e ka kupten? Po, tash t'je kom një problem une, këto me marrë e marrë, po në shpin tem është shumë për mu kam bu gëgjë do kjerë, apetene... Për thom... ju që tash djemi ju e kalëzaj... një shpime bërë. Që që tash ju kalëzaj cilin? Djath. Në shuala ajo në dyrë të qelta. Dhe da shumë, a që është, që ka qëta? Dyrë të qelta i shola janë, hade, qelë mu. Që kjo është pipe kushtek e gëgja është që? Ashtë pak, pedal pis ju vetëmi për sekundën, pedal qëtu. Ishtë mi u kalzu ju vetë jem. Që që ka qëtu, që adi? Mbi qëtu, mu i mi parkiru të në të kjera që i kom, mbi qëtu. Që ku kjo garojsh atë jetë ma mua dhe tamon kjo garojsh, ta? E ka shini? Dhe më thonë që dej këtu, dej atyo, dhe të nga të kjerë më ja parkarit. Amo, amo, nuk pedi se që edhe në shpiteme. Qëta që ka zëti shkën shpiteme? Në shpiteme është edhe i garosh tjetër, është që aty poshtë ku kesh ma heret. Ku kesh ma heret që fulla me juve pi balkonit, që aty poshtë është edhe i vend tjetër, qëta që ka zëti? O, familjen, what the freak, bro, are you good, bro? Hop, hop, hop! Dhe më pa kontrolën zdi, si më kujtu se sa porë kom ja pra atë shpi. Më drëllë truni, më drëllë dorë, okej. E, që qëtu në tjatë u të më vëndë, po? Që këto kur s'ku më parkirat të kjera? Njerë pa të ardhë në episodin e porë, kur jëmë ku në halo vetëm punturi thjeshtë, qëtu pa të ardhë me borë dhe renovime që si pa të më kry halo, që edhe qëtu ko garosh, a bedin? Edhe qëtu mu i milion, pa pik problemi. Po ma mirë nëllë, ma mirë nëllë që ta me lo njerë përre. Dej sa ta mushi kjera full që s'ko ma s'ka i nëzirri. Nëllë të lo. Se kom problemone. Atë Golf, atë Mercedesin e thua ma ka ruaj nuk di vetëm. Edhe duna me shqit bëdo kjera për me... Oh, fajnë milin dhe. Edhe duna me shqit bëdo kjera për thëm me morë në i kartë tjetër për thëm. Ate drift që të? Sini driftën për nga i qaj. Vëdoj, duna mu shumë i gjo këti kjerë të benonën. Që s'pa di, jo, valoj, s'pa di. S'pa kajtë, qëtu... Ta shtu shkujem na... O, këgja do porë, kom je për renovimet kjerët, vish nejse. Ku me lunë, marmja në zonë venim...
Mërë se 10.000 zonë dhe i sa të vjenë. Qa! Nice parking, bro, edhe garajën e prisha. Ne i se dje mu kam buka gjë do kjere, që shi ka shenj edhe vetë. Duhet ne me shit ose me ndru shpin. Ose me blini garajt milion kajt. E juve ju bëj natën e mirë, se që ka buhet natë, shqimi në episodin e radhë shumë. Radhë shumë, artë shumë, shqimi.